Zëshe, unë duha t'ju bëj një pyetje të cilën në konferencën e ditës së premte i është bërë nga një kolegu im gazetar, edhe zoti Sali Berisha, sa i takon mundësisë që Partia Demokratike sot me në krye zotin Sali Berisha ka, apo grupimi i rithemelimit ka për të krijuar një parti tjetër të re, duke qenë se kryetari i Partisë Demokratike Zyrtare është rizgjedhur zoti Lulzim Basha. Shiko, ajo është një karikaturë e çështës tjetër, duhet të jemi realistë. Sikur Partia Demokratike e dinë të gjithë, Partia Demokratike nuk e vendos një vulë për druri që avar ramën e qartë dikujt, apo 5-6 deputet që thonë jemi ne Partia Demokratike. Partia Demokratike vendos militantët, antarët e Partia Demokratike, ata që votojnë për PD-n, e vendos masa njerëzve. Pra nuk ka asnjë rëndësi një vulë druri, apo një vendim gjykatë. Asnjë vendim gjykatë nuk e vendos. Ato janë formalitetet të cilat një regjim deformohen, që janë deformuar tërë si Shqipëri, duke krijuar në të minimum, unë e kam thënë dhe përpare, një komplot, jo vetëm kundër Partisë Demokratike, po dhe kundër opozitës shqiptare. Po, është një komplot i vërtetë që është organizuar, të jemi realistë, me përmasa të mdhaja. A, po përimi është dhe pyetja është, a duhet të hequr, duhet të lënë kjo gjë? Jo, absolutisht, unë mendoj se identiteti i PD-s është këtu. Identiteti i PD-s është aty ku është PD-ja, ku janë njerëzit e PD-s. Jo, mendoj se ky identitet duhet mbrojtur. Ky duhet mbrojtur, ky identitet. Dhe mbrojtja si do bëhet me mobilizimin e njerëzve. Pra nuk është çështja e fundit, nuk është çështja e një vendimi gjykate që dihet si ka qenë dhe jeni të bindur, unë e di si do jetë. Për mendimin tim. Por ama identiteti duhet mbrojtur totalisht tashmë që të detyrohet edhe institucionet të njohin identitetin e vërtetë. Ndyshe të gjithë në përkëmbin të drejtën, të vërtetën. Shikoj, çdo qytetar e di kush është drejta, e di kush është PD-ja, mos gjejmë kot. Tashmë qytetarët apo PD-ja duhet të detyrojnë institucionet të cilët deformojnë të vërtetën, të mos deformojnë më të vërtetën. A ka kohë, zoti Sheu? Në këto kushte që është sot Partia Demokratike për të shkuar në përballjen 2025-ën, sepse kujtoj dhe faktin se po përflitet në media edhe sa i takon një skenari të mundshëm që në muajin nëntor të ketë zgjedhje parakoshme. Shiko, zgjedhjet parakoshme duhet të pasë me kohë të realizojë. Ky regjim ka marrë fund. Kjo qeveri ka marrë fund. Rama tashmë është i përfunduar si kryeminist, do të them të qartësisht. Pra zgjedhjet duhet të shkaluar çdo moment që kalon. Pa kaluar në një proces zgjedhor të ri, por ama ky proces zgjedhor i ri do të jetë atëherë kur të garantohet mos deformimi i votës tim në listë. Nuk është po sepse nuk ne patëm një proces zgjedhor zgjedhje lokale ku deformuan masivisht vota. Pra ne do në vota, një të jetë një proces zgjedhor real ku vota mos deformohet. Dhe kjo kërkon padyshim që ky regjim të goditet nga lëvizja popullore. Jo të goditet në mënyrën fizike, nuk ka fjalën tu, ka fjalën të goditet në mënyrën politike, prezencës, të goditet që të detyrohet që më apo të çarmatosen nga ato armë thonjza, të cilët e kanë shuar në deformimin e votës. Kjo është çështja. Të kur do ndodhi kjo punë, do ndodhi të vjesh, do ndodhi në atë pranverë, apo diçka tjetër, nuk mund ta them, nuk mund ta parashikoj. Por ama sepse realisht e rëndësishme është që të njerëzit të vizin. Kjo është, sikur do them, kjo është shumë e rëndësishme, do them përsëri, kjo nuk është për opozitën, nuk është për PD-n, nuk është për një pjesë njerëzish, kjo tashmë është domosdoshme për shqiptarët të si. Edhe për ata që kanë votuar PS-n. Zoti Sheu, faleminderit. Faleminderit, ishte kënaqësi biseda me ju. Kënaqësi gjithashtu, faleminderit, miropafshim. Ditë mbarë, të nderuar televizues me deputetin e Partisë Demokratike Zotin Tritan Sheu, kemi qenë në këtë lidhje të drejtë për drejtë ku kemi diskutuar dhe aksionet të ardhshme të Partisë Demokratike, nëse do të nisin protestat, ftesa për qytetarët, ku do të zhvillohen, si do të zhvillohen, por ndërkohë ajo që ka thënë zoti Sheu është se tashmë betejë politike e Partisë Demokratike do të jetë jo vetëm brenda kuvendit të Shqipërisë, por edhe jashtë, në çdo rrugë të kryeqytetit dhe jo vetëm. Një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak.